Ftoj PDK-në të propozojë një deputet për anëtar të këtij komisioni. Kryesues, Po të bëjmë thirrje edhe një herë, respektoje Kushtetutën. Ktheju rendit të ditës dhe respektoje aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese. Ju lutem, vetëm për propozim! Regjia, të ndërpritet. Regjia, ju lutem, ndërpriteni mikrofonin! LDK le të urdhërojë të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Kryesues, zbatone vendimin e Gjykatës Kushtetuese, kthehu në rend dite. Ndryshe, regjia le të ndërpritet. Regjia, ju lutem, le të ndërpritet. Lista serbe le të propozojë një deputet për anëtar të këtij komisioni. Nuk ka propozim. AAK-ja, Nisma të propozojë një deputet për anëtar të këtij komisioni. Ne si Aleancë kemi ndryshuar qëndrim, na vjen keq, partitë Ju lutem, tjera vetëm për ish-opozitare propozim. dhe e kemi Përndryshe, një regjia emër, e ta kemi një emër ndërpresë për komision. mikrofonin. Vetëm propozim, kurrgjë tjetër. Dhe ne e kemi një emër për komision dhe për komision e propozojmë deputetin Albin Kurti. Lus deputetët me ngritje dore të deklarohen për Komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? 51 deputetë kanë votuar për, kundër nuk ka pasur, abstenim nuk ka pasur. Ndërpritet seanca, shihemi më 3 shtator 2025, në orën 11:00.